Kopil. Zitë e ullirit i kum hek për me nxjerr të pafajshëm, s'ka më vrasje. E Pas ka korruptu shpejt Kopili ty. Ketë jeta korrupsion më ka shku. E menova Zahon kur e lujke shaj. Ka hec, Zaho ka hec. Ana? Nga babi. Hajtë se kam ardhë. Të e din që Ozi ty do mas shumë të. Babi ku më kthy. Më do pa tjetër më shumë i morë. Kush të ka tha mi morë parë? Zore. Dhe thuja ti Zagorit të në të largohet këqikave se gojën ja u qki. Sa u gëzua Leja që ka ardhë. Shumë. Edhe unë gëzu mu të po ty edhe tetën, shumë. Kush është kjo? Po dhe ti e qika jeme! Qka të ka qenë kështu? Mal, jetu njerëzor për burgit, edhe ish kthy shumë i fuqishëm. Çka ish bo? Krejt i kam pos një babish na ju. Babi ka gabu, ka bo gabime. E tash na jena të pagua? Gjithmonë kanë ekzistuar dhe ekzistojnë ngacmimet. Nuk ka mirë për me me policu askan. Duhet ti diskutoj me arsimtarët, me prind. Do t'i tregoj mësuesës. Nuk është esenca me luftu vetëm me forcë. Babës i bën shumë selam. Hej, në një sot. Ti go shumë dëhujt ka ga jashtë. Të jenë, bosh. Hajde sa ma shpejt edhe me rrifmit. Kom thonë 100 herë. Unë e zgjidhi këto. Kofsha i gjallë me shpirt. Kom jo shkatër.